Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi SPAK-un se në urdhrat e Edi Ramës arrestoi liderët e opozitës, ndërsa kryeministri po mbahet i paprekshëm. Shqipëria ka një prokurori e cila lavdrohet në mënyrë të paimagjinueshme gjërësisht. Po cila është kjo prokurori speciale? Kjo prokurori speciale është një prokurori e cila nuk mund të prek asnjë aferë që shkon tek narkodiktatori. Ndërkohë, arreston, burgos, pa prova dhe si persona në hetim, vetëm si persona në hetim, liderët e 3 partive kryesore opozitare, merr mandate deputetësh. Gjatë një aktiviteti për rolin e grave në politik, Berisha tha se Rama ka kthyer Shqipërinë në narkodiktaturë. Ndërtimi i saj u mbështet nga administrata e shkurë e Shteteve të Bashkuara, në një farë mënyrë u bekua me heshtje edhe nga Bashkimi Evropian. Dhe kjo bëri që narkodiktatori i këtij vendi të shëtisë në Europë dhe në botë me atletët bardha, të hiqet si piktor apo si sportist, në një kohë kur ai ishte personi që arrestonte 3 liderë të opozitës në projektin e tij Shqipëria pa opozitë. Sali Berisha shtoi se sot Shqipëria vuan nga mungesa e lirive dhe të drejtave themelore për shkak të regjimit të Edi Ramës.